Nëse je musliman, mos e shty qëtë video se është një lajm shumë i madh. Dita e kiametit është ma afër se sa mendoni ju. Shikoni çfarë ka ndodhur në shtetet arabe në shkretëtirë. Shikoni çfarë ka ndodhur. Muhamedi alejhi selam ka thonë nuk do bëhet kiameti përderisa të shfaqen lumenjtë në shkretëtirën e Arabisë. Edhe kjo është me të vërtetë një ndër shenjave të kiametit, ku kanë mbetur vetëm edhe dy shenja që të vijnë shenjat e mëdhaja. Dhe këto dy shenjat e vogla të fundit që kanë mbetur janë ku do shfaqet dukati tek një kodër dhe të vjen Imam Mehdiu. Imam Mehdiu mund të jetë gjallë, mirëpo ne nuk e dimë. Pasha Zotin janë duke na ardhur shenja që po na tregojnë se është shumë afër dhe unë ju kisha thonë që mos e merrni qëtë video për shaka. Mirëpo ruane këtë video dhe bëne like dhe komentoni të gjithë, shpërndane videon sa ma shumë që mundeni dhe bëni gati motra dhe vllezën, hiqeni haramit dhe faljuni Zotit se koha po vjen.